Hajde, smoothie. Ka lezet mbështetëset e mia, shiko, smoothie, jo. Ta vesh, po do të heq xhaketën për të veshur. Po kjo ku e ka? E gjeta, e gjeta, e gjeta, e gjeta. Jo, jo, do vazhdoj punën tani, shiko, është zonja. Zonja mezi priste, ka marrë radhën këtu se pa mua. Apo jo? Po, e vërtetë. Po ti një domatë do marrësh? Ti e bëre kastile për të ardhur këtu. Ti në shyqyr që shpëtove nga Thetrat, e ta bëftë zoti mbarë, lal. Faleminderit. Shkoj dhe do ha bukën. Edhe ime më kështu i mbante qesat, unë s'i mbaj kurrë. Ne nga Vlora kështu e bëjmë, ë? Kërkimi ju këtu apo jemi shumë mirë? Faleminderit, faleminderit. A ti je dashamirëse. Po, patjetër. Po çfarë do bësh me limonat? Do bëj një smoothie. Dhe hajde, Maj smoothie. Ka lezet mbështetëset e mia, shiko, smoothie, jo. Ndodh më që t'ju shërbej një deputet. Hajde, hajde, se nuk ndodh gjë. Tre, karva tre. Tre dhe këtë. Para për të rritur pensionet. E di. Nuk është, Para me është bollik. një gënjeshtër, është një gënjeshtër e madhe. Të rrisësh pensionet me 10% në vit, kushton hiç gjë. vetëm 100 milion euro. 100 milion euro ka marrë vetëm Beqa. Është mos dashtë. Dhe t'ja çosh nga 100 në 200 euro kushton vetëm 100 milion euro të tjera pothuajse. Jo, e Me di. 200 milion euro të ardhurat e pensionistëve kalojnë në 300 euro minimumi. Ishte kënaqësi. Edhe për mua. Si je? Çka ke bërë? Mirë. Mirë, mirë, përgjithshme, suksese në fushatë. Faleminderit. Në sallën e parlamentit. Faleminderit, faleminderit. Edhe një herë sukses. Faleminderit.